Prandaj jam prej atyre njerëzve që pranoj rrezikun dhe shkoj deri në fund. Prandaj edhe këtu isha me njerëzve me kema si që vinë shesin trimni këtu, por asë dhe kësaj dite disa familje që kam këtu. Sjellja më mirë për Kosovën është një Kosovë e pavarur. Ibrahim Rogova nuk e ka marrë përgjegjësin për situatën e krijuar në Kosovë. Kush arkitekt pavarësisë Kosovës? Ata që kanë qenë kundër luftës që solli pavarësinë e Kosovës? Ata arkitektë e Kosovës? Motorcade. Këtë kanë gjetur se huaj nga kanceri lokalizuar në vushkri. Do mëngjes, kom për shtypje, mirë mëngjes, ka Rugova dhe natën e mirë ka Rugova. Kështë që edhe po të donin të ishin rrugovist, nuk mund t'jen? Unë definitivisht besoj që a imbetet si burshtetas edhe si njeru i qëli ka vendos të mellet e këti shteti. Miku i mirë njëhet në ditë të fështirë. Zona Express sjell dokumentarin Legjenda e Rugovës, të dielën ora 20:45 në televizionin Dogagjini.